kontrollës magistraturës. Faleminderit. Jasmin Bardhi ka kërkuar në Komisionin e Ligjeve sqarime për konkursin e pranimeve në shkollën e magistraturës. Ai thotë se ky proces është shoqëruar nga hije dyshimi, madje duke deklaruar se pjesë e këtij konkursi janë përfshirë dhe patronazhistët. Kush ka ndërhyrë dhe pse është ndërhyrë, kush kanë qenë problematikat që kanë sjellë dyshimin për mbushjen e shkollës magistraturës me një listë të re patronazhistësh që do të ripërsëris do të dëmtonte sistemin e drejtësisë. Ti pandi mund të mërzitesh, po e vërteta është kjo si po them unë, po dush ti marr dhe me emër për emër. Duam të dim çfarë ka ndodhur me shkollën e magistraturës, ndor për herë të parë që një proces konkurimi në shkollën e magistraturës vishet nga hije dyshimi dhe hije skandalit. Por socialistët kundërshtuan këto pretendime duke thënë se mbi bazën e ligjeve të reformës në drejtësi, shkolla e magistraturës dhe çdo procedurë që ka lidhje me të bëhet me monitorimin e ndërkombëtarëve. Ka patur komunikim publik për këtë çështje edhe nga shkolla dhe nga vetë bordi, po siç e thotë edhe zoti Majko, çështjet teknike janë ato të cilat mund të kenë ndikuar në proces, por nga ana tjetër ky proces i rekrutimit apo i testimit të magistratëve sipas ligjeve të reformës në drejtësi monitorohet në mënyrë rigoroze nga partnerët tanë ndërkombëtar, që në momentin kur ka filluar ky model konkurimi në atë shkollë. Megjithatë, Gazmin Bardhi kërkoi nga Komisioni i Ligjeve që të thërritet për të raportuar drejtori i shkollës së magistraturës. Ne do duhet thrasim drejtorin e shkollës së magistraturës. Nuk ka asnjë gjë të keqe edhe për shkollën, edhe për vetë shkollën e magistraturës. Kjo platformë, pra një komision parlamentar, është po themi treza e duhur për të shpjeguar jo thjesht deputetëve si përfaqësues popullit, por drejt për drejt edhe i qytetarëve se çfarë ka ndodhur. Nga 79 emra fitues të shkollën e magistraturës u shtuan dhe 52 të tjerë, duke bërë kështu që lista të përfundonte me 131 kandidat.